Dhjetra mijëra qytetar Kavajës u mblodhën në mitingun e opozitës të udhëhequr nga Partia Demokratike për të protestuar kundër gjendjes së vështirë ekonomike, varfërisë dhe çmimeve në rritje. Kryetari I Demokratëve Lulzim Basha, duke u drejtuar qytetarëve të Kavajës, tha se qeveria Rama Meta e ka humbur tashmë besimin e popullit me premtimet që shkeli. Kanë parë se si Rama dhe Meta e krisën kontratën me zgjedhjet. Ju vun shkelin premtimeve elektorale dhe rritën çmimin e energjisë elektrike dhe karburantit që kishin premtuar ta ulni. Rritën taksat që kishin premtuar të ulni. Shtrejtuar shëndetësinë që kishin premtuar falas. Nuk hapën asnjë vend të ri pune, por e shytën ekonominë krizë. Ndërkohë, në brak të zgjedhjeve vendore, Partia Demokratike vjen para qytetarëve me një ofertë të re, me programin e saj të ri me këmbjes ekonomike, program ky, që do të zbatohet nga të zgjedhurit e rinj, që do të jenë edhe njerëzit më të mirë. Demokraci të re, në shërbim të